Banorët e fshatit Klos Katun në bashkinë e Klosit vijojnë të bëjnë apel autoriteteve përgjegjëse për largimin dhe azhësimin e produkteve të skaduara që janë hedhur pranë masivit pëjor me pishë në qafë dushk. Avdiku ka thotë se këto mbetje me siguri janë hedhur nga njësi tregtare të Pëlqizës. Makinat e të cilave nisen për Tiranë për furnizimin dhe shkarkojnë këtu të skaduarat apo mbeturinat të tjera. Ai tregon se nga mbetjet e tilla janë dëmtuar edhe bagëtia e cila i ka konsumuar. Por si pas ti situata më shqetuese mbetet për fëmijet e vegjël të cilës shkojnë aty me bagëti e mund të konsumojnë nga pavedia nga këto produkte. Ai u bën apel instancave përgjegjëse që të ndërhyjnë e të largojnë këto mbetje të rrezikshme. Me thonë drejtë është problem shumë i madh. Shumë i madh problemat. Se këto vijnë nga Pëlqiza, vetëm nga Pëlqiza, nuk vijnë ai. Se na Klosi i qoftë vend vetë, e në Pëlqiza ka caktuar vetë atje. Po i bim për kallaj i shojnë këtu, si për dërë me dërë atje në Kalbaqë, atje ku shkoj rruga për kras. Këto mi zërë gjërti, tu kam prune qëndë gërth. E kam që që te. U më lova në ditës, me thonë dhejtë, u më lova mi më ljubë, s'kom fëqi, valla, ja për dojtë, s'kom fëqi. Rezik se vinë, i mori fëmijë, se vinë fëmijë me gjonë kënej. U kom thonë edhe në ditës, ishi një di të kom shive të tu, se këtu rejnon këtër. Edhe u thashë, lërgojë se jënë helmu, jënë helmu se. Andë hekër me thonë dhejtë, pa që edhe duhet mori masa, se i thonë fëmijë. Në veç Pëlqiza i bitu. Ka çdo vend këtu, me thonë drejtën, në nevaritër më. E, për s'kemi që vëhem. Situatën shqetësuese e shohin edhe punëtorët e mirëmbajtjes të rrugës nacionale. Njëri prej tyre thotë se i është dashur të largojë fëmijët kur i ka parë pranë produkteve të skaduara. Ai shprehet se në të njëjtën situatë është pëthuese i gjithë aksi nacional nga Klos Katundi deri në qafën e Buallit. Unë tukëm gjithë kalamaj, tu hapë shishe, edhe u kompërtit, unë këtë punë jam rrugë tu kresore, sa shenë lëpët ne mas dite para dite, që kam Klos Katun e Trama, kutia peshko ke nëmë të që ka pik tu, e dirë për me salakit, ke me kutia peshko, nëmë i zi o ke muni matë të shko rrugë malit, o nëmë i zi me kutia peshko me pesht në ngërth. Nuk rrjet me përshuat i kohën qesh i matë, nuk rrjet me përshuat i pak, të vëzë pa e kapin me etiketën, s'ka dentën ose kush, të vëzë ku të kapit në një, se s'ka për të morë, s'ka të bërë shtetik tine, po s'ka për një. Donë se kjo situatë është bërë mediatike disa herë, autoritetet e kontrollit të mjedisit ende nuk kanë reaguar.